Njëri më tha, si jam djali një veteran, ose një luftari të UÇK-s, dhe unë e përqafova, ba një foto me te. Tani këte e kanë arrestuar. Kërkoj lirimin e menjëhershëm të tyre. Dhe paralajmëroj policin të mos prek me dorë protestuesit, se ata po luftojnë kundër hajdutëve të kombit, kriminalëve në detyrë. Të mendohen mirë, të qëndrojnë më mirë me ligjin se me hajdutin, se me kriminalin. Të lirojnë me njerë personat e arrestuar. Sot, ne jemi këtu para jush për të paraqitur para shqiptarve publikimin e Partisë Demokratike, të cilin kësaj here kemi preferuar ta quajmë farsa e madhe e majmur e zgjedhjeve në Shqipëri. Ky dokument i pa shembull në historinë në një farse elektorale në Europë dhe në botë, i ndërtuar, i hartuar mbi 1500 faqe dhe mbi 2000 e sa prova, dokumenta, video, fotografi, të gjitha hiqe këtë po. Një punë e jashtëzakonshme në radhë parë e strukturave të PD-s, të cilat kanë mbrojtur votën duke identifikuar çdo shkelje ligjore, çdo dhunim të votës, çdo ndërhyrje të krimit dhe me radhë. Një punë e jashtëzakonshme nga ekipi keni këtu para që ka ndjekur, ka shqyrtuar, ka analizuar të gjitha këto dokumenta dhe që janë dërguar online në qendrat ndërkombëtare të raporteve për zgjedhjet në Shqipëri, sapo paraqiteshin këtu. Një punë të jashtëzakonshme, në mënyrë të veçantë zonja Albana Vokshi, e cila në fakt del sot me këtë libër 1500 faqesh, e kaluar në çdo paragraf, në çdo rrjesht, në çdo dokument, në dorët e saj. Kjo përpjekje përmbushi detyrimin dhe objektivin. Edi Rama në një mënyrë të pacip, mund të verë çdo epitet, kërcënoi vëzhguesit. Na faktoni pak ku janë ato që keni shkruar. Vëzhguesit të përgjegjshëm dhe të guximshëm nuk u tërhoqën. Por ne u përpoqem t'japim modestisht kontributin tonë, duke u dërguar atyre mira dokumenta autentike, video, fotografi, proces verbale, në mënyrë që raporti tyre t'ishte raporti që damkosi zgjedhjet në mënyrë përfundimtare.
natyrisht ata kishin të vetat, pa diskutim, të shumta, shumë të rëndësishme, por edhe ky raport, këto 1500 faqe që janë dërguar sa po shqyrtoheshin, kanë patur vlerën e vetë. E mbyllim këtu, duke dhënë fjalën Albanës, të njoh ma me ju do ta merrni e keni online. Cili do nga mediat e ka online. Po, Albana do të demonstrojë